Kur kam mbi 10 vite që testi i maturës shtetërore e ka të ndaluar rivlerësimin e provimeve të maturës, Ministria e Arsimit ka propozuar rishikimin e kësaj pike të rregullore së maturës shtetërore. Në mbledhjen e Komitetit të Maturës, Ministria Viskushi u shpreh se të gjithë jemi të gabueshëm, ndaj maturantëve nuk mund të mohohet e drejta e rishikimit të notës. Të gjithë jemi të vetëdijshëm që rivlerësimi i testit do kërkon të shumë kohë, shumë njerëz të angazhuar, mund të vonon të procesin, por nga ana tjetër, kjo është një drejtë themelore. Për të rritur cilësi në procesin e maturës shtetërore, Ministria Kushi propozoi që vitin e arshëm të ketë një pilotim të një testi elektronik për maturantët që zgjedhin programin mjekësi e përgjithshme, i ngjashëm me provimet për marrjen e licencave. Ti nënshtrohen këtij testi, i cili sigurisht nxit meritokracin, jep përgjigje më të shpejt, shmang fiktivitetin që mund të kenë patur edhe gjatë 3 viteve, po dhe gjatë provimeve të maturës. Fondi i pyetjeve natyrisht lidhet me lëndët kryesore që të çojnë drejt programeve të mjekësisë. Një tjetër pikë e propozuar është edhe rankimi i gjimnazeve sipas cilësisë, bazuar në një paketë të re të vlerësimit të jashtëm.